Prokuroria e Vlorës ka ndryshuar akuzat për noterin e Durrësit, Mitri Prifti, i arrestuar për ngjarjen e 29 maj të vitit 2021, kur në babitë të Vlorës u qellua me disa plumba në sy të fëmijëve të mitur Edison Begaj. Prej 5 muajsh i dyshuari vijon të qëndroj në burg, ndërsa Prokuroria e Vlorës ka vendosur të mbyll hetimet dhe të çojë dosjen në gjykatë, duke akuzuar Priftin për 3 vepra penale. Në materialin përfundimtar të hetimeve, bie në sy fakti se Prifti nuk akuzohet për vrasje me paramendim, mbetur në tentativë, siç e kishte referuar ngjarjen policia e Vlorës, por për plagosje të lehtë me dashje. Sipas konkluzionit të akuzës, në këtë rast nuk kemi përballë veprës penale të vrasjes me paramendim mbetur në tentativë, megjithse autori Mitri Prifti ka qelluar më shumë se një herë në drejtim të Edison Begajt dhe ka pasur maskim, duke krijuar përshtypjen e një punonjësi policie. Madje për akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë, gjykata e Vlorës vendosi në muajin qershor të vitit 2021 masën e arrestit me burg në mungesë të Mitrit. Detaji që ka sjell zbulimin e këtij sulmi me armë ka qenë gjetja e makinës që e përdori Mitri Prifti për t'u larguar nga Vlora. Në IKS sipër Mitri Prifti mësohet se ka bërë aksident në dalje të qytetit të Fierit. Qëllimi i tij ka qenë djegja e makinës, por për shkak se Prifti ka dalë nga rruga dhe ka bërë aksident, ka vendosur të largohet me shpejtësi, duke lënë gjithçka të paprekur në makinën tip Benz Mercedes. Në kapuçin e gjetur në makinë është gjendur një kampion pushtyme, duke bërë që ajo të analizohet me bankën e të dhënave që ka sistemi i policisë shkencore. Krahasimi i profilit të ADN-s me pushtymin e gjetur në kapuçin e sekuestruar ka rezultuar se ishte ngjashme me atë të noterit Mitri Prifti. Mitri Prifti dhe Edison Begaj njiheshin me njëri tjetrin pasi kishin lidhje familjare dhe krushqie. Mes Priftit dhe Begës ka pasur një debat disa kohë më parë, debat i cili ka bërë që Bega ta qelloj me shuplak në mes të lokalit, çka ka sjell që ai të hakmerret, duke e goditur me armë pikërisht në hyrje të banesës së tij në fshatin Babic.